Këshilli Penal i Gjykatës Themelore Shkupi 1 ka refuzuar ankesën e Prokurorisë Speciale Publike dhe ka vërtetuar vendimin e gjykatësit të procedurës paraprake të mos u caktoj masën e kujdesit tre të dyshorëve në rastin Fortesa. Gjykata përfundimisht nuk do të amerë pasaporta tre të punësuarve në Ministrin për punë të brëndshme, që Katica Janeva i ngarkoi si janë bashkë pjesëmarrës në shkatrimin ilegal të pajisjes së përgjimit në DSK. Së është marrë një vendim i tillë në lëndën Fortesa, sot njoftoi njësia në Shkup, me arsyetimin se kërkesa e speciales është e pa bazë, ndërsa vendimi fillestar i gjykatës është në rregull. Gjykata ka sjellë vendim me çka ankesa e prokurorisë vlerësohet si e pa bazë, ndërsa vendimet e gjykatësit të procedurës paraprake, me të cilat u refuzua propozimi për caktimin e masës së kujdesit për tre personat, vërtetohet, thuhet në kumtesën e gjykatës. Mase e vetme në këtë lëndë është marrje dokumentit të shefit të drejtorisë Pest Goran Gryevski, por për të prokuroria speciale kërkonte paraburgim. Si pas Prokurorisë Speciale Publike, tre të dyshorit kanë ndihmuar në shkatrimin e sistemeve me të cilet është bërë përgjimi paliqëm, me urdhër të Goran Gryevskit. Më herët të gjyqtarja Pop Stefania refuzoi edhe kërkesat e Prokurorisë Speciale Publike që të konfiskoj pasaportën e ish-ministrës së brëndshme Gordana Jankulovska.